Përshëndetje të gjithëve, është takimi jonë i fundit, sa i takon kësaj javë, është e premta, kështu që besoj po e merrni me sportivitet shumë, edhe pse nuk kemi vesh sportiv sot, ne preferojmë shumë që të premtëve të vishëm me sportiv, sot kemi një ndryshim të vogël në tipologjinë e veshjes. Po gjithsesi, të gjithë e marrim me qejf të madh me sportivitet premtës, është porta e hyrëse drejt fundjavës, edhe një gjë është e sigurt dhe nuk ka shanse në botë dikush të më kundërshtoj, që fundjavën mezi e presin të gjithë. Për 1001 arsye, edhe ato që mund të kenë bërë plane për televizor, për të tuar, për dreka, për darka, po dhe ato që kanë zero plan, po thjesht ideja për qëndruar në shtëpi komod dhe ngrohtë pa vrarë mendjen apo për të flerit gjumse, edhe kjo është me vërtet një arsye motivuese edhe goxha interesante për të preferuar ditët. Për shembull, ditët ato që ka një ditë ku shkojnë me vonë si punë, jam e sigurt që janë më pozitiv se flenë dhe gjumi i mëngjesit është interesante dhe një ndër dashuritë e jetës. Unë për këtë mund të bas. Sot është e premte dhe si do të premte ne sjellim chartin muzikor të javës, kështu që pak më vonë do të mund t'ju sjellim më të vërtet 10 këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë, të pozicionuara gjithmonë sipas votave tuaja në intv.al/top 10. Kështu që bëni mirë që edhe tani të votoni këngën tuaj të preferuar, ose në rast se ndodhet që të zhgënjeni me performancën e ndonjërs prej këngëve që mund të kenë në like Shqip Top 10, ti mund ta ndryshosh të fundit teksa voton në intv.al/top 10. Po jo vetëm kaq, se të shkosh tani tek sajti jon intv.al dhe mos lexosh në dallavera aty nuk shkon. Për këtë arsye, duhet ta bësh detyrë shtëpie që ta ndjekësh çdo ditë në rrjetet tona sociale. Ne jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in intv.al, gjithmonë në emrin Tv Albania, kështu që duhet bëheni pjesë e jona. Jo vetëm kaq, sot do sjellim edhe 4 gënjeshtrat më të shpeshta të femrave në internet. Domethënë, jo çdo gjë është ashtu siç duket dhe për të jemi të sigurt. Dhe aq më tepër në internet ku jo vetëm fotot e Instagramit kanë filtra, por çdo person në rrjetet sociale ka me vërtet filtra që ndonjëherë janë edhe shumë të dëmshme madje. Do flasim për ditëlindjet dhe për historitë e dashurisë të një ndër modeleve më të bukura të kësaj bote, siç është Miranda Kerr. Ajo aktualisht është e martuar, por ne do të flasim për këto lidhje të dashurisë që më të vërtetë janë përfolur shumë dhe janë bërë temë në media, sikundër do të sillim një hot of the day të Tygës. Ky fundit vjen krejtësisht ndrysheve, vështirë ta besosh që është Tyga me një këngë shumë ndryshe nga ato që jemi mësuar të dëgjojmë. Kështu që kam përshtypjen jeni gati, do të nisim me Justin Timberlake Say Something dhe filloj FunDay edhe për ditën e premte. Gëzuar ditëlindjen të gjithë ato që festojnë ditën e sotme, edhe unë kam thënë tani më që kush feston ditëlindjen të premten, është me fat se i shkon ditëlindja të gjithë fundjavës, edhe kur është me grip fationi nuk i haron parakalimet. Gjithmonë kur nuk kam veshur tuta sportive. Se kur vesh tuta sportive nuk frymëzohet fare për të bërë shumë parakalime interesante me kamerën. Gjithsesi, gëzuar ditëlindjen të gjithë ato që festojnë ditën e sotme, edhe në rast se pini dhe egzagjeroni sot, mos e vrisni mendjen se e keni të shtunën, të gjithën për ju që dëgjoni me vonesë, pini një kafe të fortë ju i dhimbja kokës, e të tjerë, nuk po ua tregoj gjithë itinerarin se çfarë duhet bëni në ditën pasuese të ditëlindjes. Janë edhe personazhet e famshëm ato që marrin protagonizëm nga dita e sotme për shkak të ditëlindjeve që festojnë. Për shembull, Skylar Grey bën 32 vjeç dhe njihet ndryshe si këngëtare, po edhe krau i djathtë Eminem dhe pjesën më të mirë të krediteve për post zëri interesant që mund të ketë fakti që është një këngëtare zonja, i merr për këtë se Eminem e don gjithë bota. Edhe kjo mbyllet kështu. Dakota Fanning është një aktore e shumë prodhimeve filmike, në fakt një ndër to është Man on Fire apo War of the Worlds. 24 vjeç bën ditën e sotme. Për të kaluar një aktore që unë kam shumë preferuar, Emily Blunt, feston është dhe shoqja harova dhe Blake Lively, 35 vjetorin feston sot Emily Blunt, është një aktore shumë e njohur angleze, ka luajtur në shumë filma, ju mund ta lidhni me Devil Wears Prada, po unë e lidh edhe me Girl on Train, aty ka pasur dhe rolin protagoniste dhe ka qenë një rol shumë ndryshe nga rolet që ajo ka marrë dhe kritikët i kanë dhënë shumë mendime pozitive edhe shumë komplimente në lidhje me një rol që nuk e kishte bërë më herët, kishte rrezikuar edhe ja dori ndër të tjera. Sot feston ditëlindjen, kështu që ne urojmë edhe 100 vite Emily Blunt edhe gjithë secili që në ditën e sotme feston për një vit të ri në jetën e tij apo të saj. Do të shkojmë tek një tjetër këngë. Okej, do të njohim me 4 gënjeshtrat më të shpeshta që do ndeshni tek femrat që janë super të kërkuar dhe duken wow në Instagram apo në Facebook, kryesisht në rrjetet sociale. Sigurisht ne kemi thënë që ato rrjete apo ajo botë virtuale ka më të vërtet shumë filtra dhe është vështirë të gjendesh tek diçka e vërtet. Tek duke filluar nga unë duke mbaruar tek këto personazhe më të kërkuar dhe shumë të klikuar. Tani, romanticizmi është një tjetër gënjeshtër që ju do ta ndeshni në rrjetet sociale.
tek femrat në internet. E para, sepse një femër që deklaron dhe flet shumë për romanticizmin, më shumë gjatë tashni që nuk e ka provuar të fundit, po shef shumë filma me aktorë dhe histori të bukura dashurie dhe përjeton dhe përcjell këto, ndërkohë vetë nuk ka ndonjë eksperiencë personale në lidhje me këtë sociale dhe shumicore. Duhet që ndroni larg në rast se një femër duket e tillë në rrjetet sociale, nuk e përmend faktin që sillet në këtë mënyrë vetëm me njerëz që ajo zgjedh dhe zakonisht me ata që ka interes. Nëse një mashkull do përpiqet të flasë me të, ajo do sillet me indiferentizëm, ndaj më mirë që ndrojeni larg. Nuk më pëlqejnë njerëzit falës. Në rast se dikush e deklaron këtë haptazi, njeriu i padëshiruar që hedh gurin e parë, një femër që thotë gjëra të tilla, me siguri është gënjur në shumë raste, prandaj ka krijuar probleme me vetbesimin tani më. Dhe e fundi gjithashtu shumë e rëndësishme është kur publikon vetëm foto ku duket mirë. Të gjithë jemi bërë falë, dhe askush nuk tregon foto që flasin realisht për realitetin, po tregojnë fotot ku janë në vendin më të bukur, ku po konsumojnë gjën më të shtrenjtë edhe sigurisht ku duken më të vërtet mirë, duke mos përjashtuar filtrat apo ku dëgjojnë dritën apo një lloj 1001 aplikacione që të bëjnë të dukesh gjithmonë më interesant, me vetë lënë më të bukur, me hundën më të bukur, me buzën më të fryrë, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Kështu që shkurtë dhe shqip ç'ishte kjo. Shkurtë dhe shqip, mos i besoni botës virtuale, aty ka shumë gënjeshtra edhe shumë gënjeshtar. Do të shkojmë tek një këngë që Drake e solli më të vërtet shumë ndryshe, po sigurisht pëlqyer shumë nga publiku. Me God's Plan vjen Drake. Do flasim pak për Miranda Kerr, për modelin e njohur australiane e cila ka pasur goxha lidhje dashurie që të gjitha kanë qelluar të janë kështu të vërteta dhe serioze. Aktualisht është martuar, por mbetet një ndër personazhet më bukuri e pastër s'ka ku të shkojë. Shohim tani lidhjet e saj të dashurisë, ato më të famshme dhe më të përfolura. Duke nisur me vitin 2007, ku Miranda Kerr nisi një lidhje me aktorin e njohur britanik Orlando Bloom. Lidhja në fjalë përfundoi me fejes pas 3 vitesh dhe më pas me martesë, gjithsej ka qëndruar bashkë 6 vite edhe ka një fëmijë nga ky raport. Pas ndarjes nga aktori i njohur Orlando Bloom, pak muaj më vonë ajo qëndroi e lidhur me një tjetër aktor, me Leonardo DiCaprio, një lidhje që nisi në 2013 dhe përfundoi thjesht pas disa muajsh. Që për vitin 2015 ama është e martuar me krijuesin e Instagram, Evan Spiegel, janë edhe të martuar me njëri tjetër, bën një dasëm shumë të shtrenjtë dhe shumë të fshehtë dhe si duket janë super të lumtur me këtë detaj. Kështu që nuk do t'ja çajmë më hallin Miranda Kerr, a thua si ja qanim më herë. Shkojmë tek Maroon 5 me këngën e tyre të fundit. Let's keep personal, I got a lot. Got me thinking, wanna stay, can you give me a reason? Do t'ju prezantojmë një hot of the day shumë ndryshe, vjen nga Tyga sa i takon ditës së sotme, edhe ky fundit është përfshirë në shumë çështje të famshme në mediat e rozë, për vetë faktin se gjithashtu e bujshme shumë ishte ndarja e tij me Kylie, edhe pse kanë patur një raport shumë të bujshëm dhe shpesh në fokusin e medias. Tani u ndan, kjo u lidh me Travis Scott, me cilin janë bërë dhe prindër të një vajze, edhe Tyga dyshon që vajza mund të jetë e tjerë. Që për ndarjes me Kylie, ai ka ndryshuar disi në produksionet muzikore që sjell. Edhe i fundit qëllon të jetë shumë ndryshe dhe sensitiv, ai sa fantat kanë menduar se këtë këngën ja ka dedikuar Kylie apo historisë që kanë patur me njëri tjetrin. Më e fundit nga 28 vjeçare i quhet You Cry, është një këngë dashurie dhe shumë soft madje, dhe për këtë arsye gjithë kanë komentuar si një këngë që ka të bëjë lidhje drejt për drejt me ndarjen nga Kylie dhe madje fantat kanë treguar që prej kësaj ndarje Tyga ka filluar të publikojë këngë më për zemër të thyer, edhe është një mënyrë për treguar dhimbje që ka nga lidhja, disa të tjerë kanë komentuar si thjesht një mënyrë për më shumë marketing. Gjithsesi, edhe kështu ndryshe Tyga, duke që edhe kjo rrymë dhe ky stil muzikor dhe këto produksione i rrin me vërtet mirë. Sot do të sjellim këngën e tij më të fundit, You Cry. Do të nisim tani me chartin muzikor të javës me Like Shqip Top 10, ku siç e dini tani më të premteve ne sjellim 10 këngët më të mira shqiptare të pozicionuara nga vendi 10 tek vendi i parë. Sigurisht ky chart muzikor vjen edhe të dielën në orën 10 të mëngjesit në In Radio në frekuencat 105.7. Do të jemi në shoqërinë e njëri tjetrit për të ndarë jo vetëm këngët më të mira shqip nga vendi 10 tek vendi i parë, por njëkohësisht edhe disa detaje për cilin do prej personazheve apo protagonistë të produksioneve në fjalë. Do ta nisim edhe për këtë javë me vendin e 10, ku vjen një këngë e cila ka pësuar një rënje prej 2
pozicionesh. Jo më larg se javën e shkuar, Kida ne e dëgjuam në vendin e 8 dhe e pam me këngën e saj më të fundit Kthe. Ndërkohë situata ka ndryshuar dhe kidatorët kanë nevojë që të fillojnë dhe ta votojnë sërish të produksion, për vetë faktin se kënga në fjalë për këtë javë vjen në vendin e 10. Kthe është titulli i këngës, është ndryshe ka këngët që jemi mësuar të dëgjojmë të Kidës, po ama bashkëngjitur këtij fakti edhe vetë Kida ka ndryshuar. Është një produksion shumë ritmik, ajo vjen me shumë ngjyra, stil dhe sigurisht nuk lë pa përfshir pak dhe një tjetër talent saj që është kërcimi, madje Kida ka treguar shpesh në intervista që ajo ka dashur të bëhet një kërcimtare dhe e zbuloi kështu në aksidentalisht që kishte talentet e për të kënduar, producentët e saj Zepen Kriste kanë kuptuar talentin e saj në këngë dhe që për asaj kohe menaxhohen nga labeli në fjalë. Ajo po bëhet gati për një tjetër këngë, por të jemi të sigurt, mjafton të bësh një shëtitje në Instagramin e Kidës dhe do të kuptosh që po bëhet gati nga shooting që ka, nga backstage që tregon her pas here në Insta Story apo nga looku, më të vërtetë që është look skenik, se nuk besoj që të vej perla në flok, është një ide për dal për të pirë kafën e mëngjesit. Ama nuk ka zbuluar asgjë në lidhje me produksionin, çfarë titulli do të ketë, a do jetë vetëm bashkëpunim apo çfarë zhanri do të jetë balada apo një këngë ritmike dhe e kërcyeshme siç është Kthe. Është pritur shumë mirë nga publiku kënga Kthe, edhe pse për këtë javë nuk është në formën e saj më të mirë. Në vendin e 10 vjen Kida me Kthe. God damn, I know you love them. Oh, when you're looking at the sun. Në vendin e 9 do të vijë një këngë që është preferuar shumë nga ju të gjithë, po kryesisht nga audienca specifike e personazhit në fjalë, Noizit, që qëllon të jetë një ndër personazhet më të komentuar. Sigurisht komentohet për vetë faktin se është shumë i ndjekur në rrjetet sociale, komentohet për raportet dhe miqësitë që ka kryesisht me personazhe të famshëm, për të mos thënë vetëm me personazhe të famshëm, komentohet për labelin e tij ku përjashton edhe merr femra të ndryshme që qëllojnë të jenë më të komentuar të showbizit, flitet për lidhjet dhe raportet që mund të ketë, apo për jetën e tij të shtrenjtë që ai bën. Dhe preferon ta quaj veten në kampion dhe pretendon që flet gjuhën e kampionëve. Kështu është edhe titulli i produksionit të tij më të fundit dhe më fresh. Një këngë e cila nuk ka arritur të jetë në krye klasifikime që për ditës që është lançuar, për të mos thënë që nuk ka qenë në zonën e nxehtë të chartit muzikor të kësaj jave. Noizi kohët e fundit vetë është nëpër koncerte dhe në udhëtime në mbar botën nuk tregon ndonjë detaj për ndonjë produksion apo për ndonjë bashkëpunim muzikor, që i fundit fare ka qenë ai me letri dhe nuk dim në do të ketë një të tillë me ndonjë këngëtar apo artist tjetër. Kënga më e fundit ishte Gjuha e Kampionëve që në tërësi mund të themi u prit mirë nga publiku. Nëse flasim për performancat që ka patur kënga në fjalë në chartin muzikor të javës, Gjuha e Kampionëve është ngjitur me një pozicion. Javën e shkuar ishte në vendin e 10, për këtë javë në listën e 10 këngëve më të mira, Noizi me këngën e tij më të fundit vjen në vendin e 9. Ne e shohim bashkë. Ne do të shkojmë tani tek trëndafili i dhuratadora edhe i Flor Mumajesit. Në fakt, qarkulluan tash theme që dyshen fjalë do të vinin me një bashkëpunim me njëri tjetrin, po ne disi ishim me pikpyetje në lidhje me këtë çështje derisa të gjitha u konfirmuan. Kënga erdhi afër Shën Valentinit, sepse ka zgjedhur që ta kesin një produksion për të përshëndetur të gjithë dashuruarit, duke qenë se për Shën Valentin kërcasin çokoladët dhe trëndafilat gjithandej, dhe po brenda kësaj situate ka qëndruar dhe Flori edhe dhurata. Është cilësuar si një këngë alla Havana për vetë faktin se ka ritme me shumë latine, është herë e parë që bashkëpunon me njëri tjetrin. Në fakt, ky është një produksion i dhuratadorës dhe i ftuari special është Flor Mumajesi në rastin e fjalë, jo vetëm në veshjet që ato kanë patur, por edhe në stilin e këngës, është një këngë alla latine. Jemi në një periudhë ku këngët latine po preferohen më vërtet shumë dhe po bëjnë namin në mbar botën, siç duket edhe në Shqipëri po gëzon një popularitet shumë të madh produksioni në fjalë. Flori e ka shpenzuar gjithë periudhën tani më që pas daljes së trëndafilit nëpër koncerte edhe për shkak të festës së pavarësisë Kosovës, edhe dhuratadora gjithashtu ka qenë mjaftueshme e imponjuar nëpër koncertet që ka patur. Javën e shkuar dhurata ishte me 2 produksione në lek Shqip Top 10, jo vetëm bashkëpunimin e saj me Florin dhe me Trëndafil, por njëkohësisht edhe me këngën e saj Kesh Kesh. Ato të jetë sërish në chartin muzikor të javës me 2 produksione. Kjo mbetet për të zbuluar, e ndërkohë ne do të shohim këngën e Florit edhe këngën e dhuratës Trëndafil, duke ngjitur një pozicion më shumë nga java e shkuar në vendin e 8. Do të shkojmë tani në vendin e 7 në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, ku në vendin e 7 do të vinë 3 çuna shumë simpatike dhe shumë të dashur nga të gjithë ju, edhe kjo është shumë po shumë e vërtet. Është Gjiko, është Lumi Bie dhe Ledri. Që këto tre janë shok, ne të gjithë e dimë edhe nuk kemi një detaj tjetër për të shtuar, por që janë edhe bashkëpunëtorë shumë të mirë. Së bari kanë ardhur me Pablo, një këngë që
U bë pak si këngë që e këndonte gjithkush, sepse erdhën diku te 3 grupet muzikës hip hop që sollën praktikisht të njëjtën këngë, por një sukses të veçantë dhe special e pati nga 3 personazhet në fjalë. Madje unë kam thënë shpeshherë, kishin një ndër këngë që më shumë të kërkoheshin nëpër koncertet e të treve së bashku apo edhe veçmas. Një këngë që nuk pati një videoklip zyrtar, si duket u mbeti peng, pse nuk i bën videoklip Pablos, dhe erdhën direkt me një videoklip në këngën e dytë Shtrenjtë, ku shtrenjtë kanë edhe për gjërat e shtrenjta në jetë, në versionin figurativ, po edhe për gjërat e shtrenjta kështu literally që kanë një faturë të majme. Kështu të dyja i kanë miksuar te kënga në fjalë, se ne e dim tani më që reprat vdesin të bëjnë pak kështu sikur kanë jetë të shtrenjtë, të vështirë, e nisën nga sa dhe tani janë milionera, e të tjerë jemi mësuar në cilin do tekst të ndonjë raperi nuk e gjejmë këtë në fund të ditës. Kënga është e Gjikos dhe ftuar special janë Lumi Bi dhe Ledri. Ky i fundit ishte i vetmi këngëtar që performoi në koncertin e Rita Ora për 10 vjetorin e pavarësisë dhe ja doli shumë mirë, turma ishte shumë entuziaste në produksionet që Ledri zgjodhi të këndonte përpara 300.000 njerëzish që ishin të ftuar në koncert. Se dërsa vizitorësh, por nuk janë gjithë vizitorë, se pjesa dërmuese ka qenë e Kosovës, pavarësisht se në dogan ata që kanë ardhur shumë njerëz vetëm për të parë koncertin. Kështu që ky është një lajm i mirë dhe një gjë e mirë në fundit. Ne do të sjellim tani këngën e Gjikos, Lumi Bi dhe Ledri Shtrejt, e cila ka qëndruar në po të njëjtin pozicion prej 2 javësh në vendin e 7. Who knows where this road is supposed to lead? We got nothing but time. As long as you right here next to me. Kemi dëgjuar në vendin e 7 këngën Shtrejt, për të kaluar tani më tek vendi i 6 ku vjen një djalë shumë i preferuar nga masa. E teksa prezentojmë dhe vendin e 6, ne mbyllim gjysmën e parë të 10 këngëve më të mira shqiptare për të arritur pastaj tek top 5 këngët më të mira e tek 5 që janë më e preferuar dhe më e përfolur. Është Butrind i Merja që do të vijë tani në vendin e 6, një këngë e cila çuditërisht ka postuar një rënje prej 3 pozicionesh nga java e shkuar. Xhanëm ka qenë produksioni i tij, mund ta cilësojmë si një ndër më të suksesshëm që ka patur ndonjëherë. E nisi me sukses të madh. Ditën e parë që sapo u lançua ku unë akoma se kisha dëgjuar këngën komplet, ajo qelloi kishte të bënte sa 1 milion klikime, siç duket fanët e Butrindit janë shumë aktive dhe lum Butrindi që i ka, i cili në çdo intervistë i përmend me një dashëmërsi shumë madhe. Edhe kur i pyet a ke të dashur, thotë unë fancat i dua më shumë bot. Dhe kur i pyet sa është ora, thotë unë fancat i dua më shumë bot. Kjo është një arsye më shumë sepse dhe butriorës janë tepër aktive dhe suportojnë shumë Butrindin. Ai po përflitet për shumë çka, për këngën, për klikimet, për dalje televizive që ka, për koncertet, të cilët ka qelluar të jenë shumë në kohën e fundit dhe ky është një sukses për artistin në fjalë, për menaxhimin që supozohet ta ketë Faton Shoshi tani më, apo edhe për lidhjet e dashurisë që gjithmonë komentohet në lidhje me vajza shumë të bukura të showbizit, por ai e deklaron dhe e shpall veten single dhe për sa kohë thot Butrindi, ne duhet ta besojmë këtë të fundit. Me një rënje prej 3 pozicionesh, Xhanëm, kënga e tij më e fundit do të vijë tani në vendin e 6. Jemi në top 5 këngët më të mira, do të prezantojmë tani vendin e 5 në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Në vendin e 5 vjen një vajzë shumë simpatike, edhe me një zë shumë simpatik, edhe shumë pozitive në bisede si përmbi të gjitha. Është Diona Fona e përzgjedhura juaj e vendit 5 në Like Shqip Top 10. Në fakt ajo është lançuar në treg brenda Activity, edhe le të themi që si artiste e re ka patur me vërtet sukses shumë të madh. Ka ardhur me një sër produksionesh, të gjitha kanë qenë disi lozonjare, ndryshoi stil vetëm në fillim të muajit shkurt, ku solli një balad dashurie e quajtur Ikim, aty pastaj shpërtheu shiu, lotot edhe erdhi shumë ndryshe Diona Fona, por siç duket, njerëzit apo fanët e preferojnë në këtë stilin e staj lozonjar dhe pozitiv, apo të turpshëm, siç është dhe titulli i këngës Shaj që vjen tani. Nuk jeton në Shqipëri, ama udhëtimet i ka të shpeshta kundrejt Shqipërisë apo Kosovës për vetë faktin se tani më po angazhohet për një viti në muzikë dhe e ka marrë seriozisht të fundit. Nuk kemi ndonjë lajm për një tjetër këngë, mendoj që do po pret të shijoj në maksimum frytet e produksionit të saj të fundit baladës Ikim. Ndërkohë, unë kam thënë shpeshherë e preferuara ime është Havera, e preferuara juaj që nga Shaj, për sa kohë votoni non-stop. Kënga e cila është ngjitur me një pozicion nga java e shkuar. Për këtë javë Diona me Shaj vjen në vendin e 5. Do të shkojmë tani tek Ledri i cili gjithashtu është me 2 produksione në chartin muzikor të javës. Njëherë vjen me Shokët, me Gjikon edhe me Lumi Bin, tani vjen vetëm, ama vjen fresh si një janari. Nga gjithë kënga e tij një janari, mua vetëm kjo më shfiksuar fresh si një janari. Në fakt Ledri sapo ka lançuar, domethënë lançoi në datën 17 shkurt, një këngë që dedikohet Kosovës, një klip që u prit mjaft mirë me detaje shumë të këndshme.
Dhe një tekst gjithashtu shumë persona gjetën veten edhe e komplimentuan shumë për tekstin e bukur që kishte bërë. Kënga është dhuratë për 10 vjetorin në Kosovë ose edhe ishte një tjetër bonus për artistin në tërësi. Edhe pse nuk i ka të pakta produksionet muzikore, bashkëpunimet apo daljet mediatike. Shpeshherë i ka paparacin në aeroport me dashurën, po dalje mediatike quhet. Shpeshherë ai është për koncerte dhe sigurisht do të jetë prezent kështu. Ishte i vetmi që këndoi në koncertin e Rita Orës, Rita Ora nuk iku pa e përqafuar Ledrin, vazhdo të jetë mik i mirë dhe menaxher, të ketë njëkohësisht Faton Shoshi, një ndër emrat më të dëgjuar në industrinë e muzikës, po edhe të medias në tërësi. 1 janar është këngë lançuar fiks në datën 1 janar, si për të celebruar në mënyrën e tij ardhjen e 2018. Do të thënë për çdo festë, festën e vitit të ri, festën e pavarësisë së Kosovës, Ledri bën nga një këngë, le të presim festën e radhës, me siguri do të kemi një këngë nga Ledri. 1 janari në fakt, javën e shkuar u rikthye në çartin muzikor të javës e pat munguar për një kohë të gjatë. Këtë javë ka pasur një ngjitje për një pozicioni, duke sjellë Ledrin me 1 janari në vendin e 4-të. Let you down when I'm gone, for them to sing along to when I'm gone. Okej, nëse më herët tash Ledri është 2 herë në Shqip Top 10, Ledri ka thyer rekord, është 3 herë në çartin muzikor të javës, 2 herë me shok edhe 1 herë vetëm. Tani vjen me një shok tjetër, në fakt që nuk e kishte shok më herët, po u bën shok edhe u bën bashkëpunëtor me Noizin dhe kam përshtypjen një ndër arsyet sepse kjo këngë është dëgjuar kaq shumë dhe ka tingëlluar disi ndryshe është vetë fakti se ishim mësuar të dëgjojmë duke sharë njëri tjetrin, tani i shohim duke bashkëpunuar, duke bërë foto e të tjerë. Në fund të ditës kjo është gjë e mirë se që të dy lanë një armiqësi në 2017 dhe e nisën 2018 me një produksion shumë suksesshëm. Dje dhe sot, edhe pse mua vjen deri sot më shumë si titull. Është një këngë që flet për të shkuarën e vështirë, të dyshes në fjalë edhe të tashmes tani që kanë arritur shumë gjëra, janë shumë suksesshëm, të pasur etj. I tregon tekstin me detaje, s'kam se ti përkthej edhe unë një herë. Në një kohë ku prisim një klip luksos, klipi është shumë i thjeshtë, çka e bëri edhe më interesant produksionin në tërësi. Ledri dhe Noizi do të vinë me Dje dhe sot, një këngë e cila është ngjitur me 1 pozicion dhe është në top 3 këngët më të mira të kësaj jave. Ne i shohim tani çunat, është Noizi dhe Ledri me Dje dhe sot vendi i 3. Do të shkojmë tani tek vendi i 2 i çartit muzikor të javës, ku vjen një vajzë e cila gjithashtu ka patur dhe vazhdon të ketë një performancë shumë të mirë në Shqip Top 10. Po flasim për dhurata d'ora, pak më herët e dëgjuam nga vendi i 8 ose i 9, prit që t'jem e saktë dhe më korrekte. Në vendin e 8 ishte së bashku me Florin, me këngën e tyre Trëndafil të lançuar pak ditë më herët, diku te 1 javë ose më shumë, dhe tani vjen me produksionin e saj që ishte para Trëndafilit, një këngë vetëm kesh, ku tregon një histori dashurie që i thot ti çunit qesh mirë kush qesh i fundit, po dhurata ka qef që ta ngatroj qen me këngë dhe thot kesh. Ose ndryshe është edhe në tjetër dialekt. Okej, kënga në fjalë ka qëndruar gjithmonë në zonën e nxehtë dhe në top këngët më të mira, kjo është shumë e vërtet. Ka arritur të jetë edhe në krye të klasifikimit të Shqip Top 10. Prej 2 javësh ajo ka pasur një rënje prej 1 pozicioni dhe mbetet në vendin e 2. Kështu që si kundër javën e shkuar, edhe këtë javë dhurata d'ora ne do ta dëgjojmë në vendin e 2 me këngën e saj Kesh. Kemi dëgjuar deri më tani 9 këngë, ku në total janë 10, po flasim për 10 këngët më të mira të kësaj jave, nga vendi 10 tek vendi i parë, që ju mund t'i votoni në intv.al/top 10. Sigurisht, çarti muzikor i javës jo vetëm që vjen çdo të premte këtu në FunDay, por vjen gjithashtu edhe në radio në frekuencat 105.7, ne e sillim me shumë dashuri të dielën në orën 10 të mëngjesit. Nëse keni dëmë të lëvizni gjëkundi, do të lëvizni në shoqërinë tonë, në shoqërinë e 10 këngëve më të mira shqiptare. Përpara se të zbulojmë se kush është kënga më e dëgjuar e kësaj jave, ne do të bëjmë pak një parakalim nga vendi 10 tek vendi 2, ku për këtë javë në Shqip Top 10, në vendin e 10 ishte Kida me Kce. Në vendin e 9 ishte Noizi me Gjua e Kampionëve, Dhurata dhe Flori me Trëndafil ishin ngjitur me 1 pozicion dhe ishin në vendin e 8 për këtë javë. Gjiko, Lumi dhe Ledri me Shtrenjtë nuk kishin ndryshuar fare, vazhdojnë të mbeten në vendin e 7. Butrinti është në vendin e 6 çuditërisht, në vendin e 5 është Diona Fona me Shaj, në vendin e 4 është Ledri me 1 janari, Noizi dhe Ledri përsëri në vendin e 3 me Dje dhe sot. Dhurata d'ora si kundër javës shkuar dhe për këtë javë është në vendin e 2, po njëjtë edhe vendi i parë nuk ka ndryshuar nga java që lan pas. Mbetet një ndër baladat më të bukura dashurie. Dhe më interesante është që kënga e Yll Limani edhe 2x2 nuk u preferua kaq shumë në fillimet sapo u lançua. Dhe sa më shumë kohë kalon, më shumë njerëz e dashurojnë dhe dëshirojnë ta dëgjojnë këngën fjalë. Është punuar si nga Yll Limani ashtu edhe nga 2x2.
është sigurisht është preferuar shumë, është një baladë e këndshme dashurie, me një klip të kuruar deri në detaj dhe për herë të parë dy fjalë janë bërë bashkë dhe doti që u shkoi shumë mirë bashkëpunimi i tyre prej 2 javësh, Yll Limani dhe 2x2 mbeten në krye të 10 këngëve më të mira shqiptare. Vendi i parë, i shohim. Sot do të ndihni Two Broke Girls ose 2 goca trok sa po të mbaroj FunDay, sigurisht do të keni krip dhe piper. Domethënë praktikisht krip dhe piper, edicioni informativ dhe kolaudimi apo dhe brusko janë të përditshme. Nga të premte vini në ora respektive, krip dhe piper në orën 18, në 18:30 është edicioni informativ, në orën 19 është kolaudimi dhe në orën 20 të darkës është brusko. Telenovela e famshme greke e cilën na përfshin në ato situatat komplekse që ato kanë, herë me gënjeshtra, herë me dashuri, herë me tradhti, herë me zënka, herë me paqe, edhe pse janë të pakta këto momente ku janë në qetësi të gjithë personazhet. Pak më vonë, pastaj keni një film në orën 21:00, një serial që vjen afër mesnatës. Po dhe fundjava është plotë për plot. Sot të premten 17:30 vjen edhe Sara me një style që mos u humbisni. Fundjava është edhe me takimin e radhës të Ermalit me 2 të ftuar special që do të ketë tek një kat më lart me shumë filma, edhe me shumë detaje të tjera interesante që përfshin dhe bëjnë programacionin që ju mos televizioni mos bëni zapping televizorit fare për gjatë fundjavës. Mos harroni të na ndiqni në të gjitha rrjetet tona sociale gjithmonë në emrin të Albania dhe mbi të gjitha, kaloni një fundjavë sa më të bukur, të takohemi sërish të hënën në 15:02.00 dhe të dhuroni dashuri. Mirupafshim.